Banor e marista pisa Big Brother është bërë gazetare bledi mane. Në klipin e ti prezentuas mane u shpre të ignoranca dhe nivelli olet e arsimit të shetson. Daj, në këtë pik, nuk do të ketë kompromise, por shikoni se qëpar thot për shqiptarët e Kosovës. Bëjni subscribe që në din shqibet që të informoheni me fakti interesantë rëshe. A i tha se nuk ditë ka duaj për ka vazhduar të flasë për kuzhinën, gazetarin nga Shqipëria. Bledi mane, para një kohë i ka ofenduar të zavarë duke thënë se nuk e përdorin vajnë e ulirit dhe se ende ka mbetur tek peskavita dhe lakra. Këtë gjë i njëjti ka vazhduar të bëhej edhe brenda shtëpisë e habitur nga deklarata e tij ka mbetur Nita. Kohë më parë, në një pronunciim live pressing në të shtatë, Mani tha se ka marrë qindra kërcënime pas deklaratës së tij lidhurve kosovarët, për më tepër ai shtoi se nuk e ka ditur që debati do të arrinte drejt nën kryetarja e Partisë Demokratike të Kosovës, Flora Qitake, e cila reagoi po ashtu. E po ne, kosovarët, Bledi Mane, jemi shqiptarë. Ai shtoi se ka thënë se Kosova nuk ka kulinari të mirë, por sipas tij nuk e presi që për 24 orë nga të dy anët e kufirit të përfolej atshëm. Pastaj ai shtoi se presi reagime më të matura nga shqiptarët e Kosovës. Po jo, Bledi, jo.